tes serviettes rouges, hein? Et oui, là. Bit molli, e kam marrë me bosh lekt mollin, dhe më thonë edhe kanë marrë çdo gjë. I shohë edhe një molli zë të vendosur zoti edhe shteti për me na rrugullu këtë vend se s'kena ku me punu. Fati zoti na pështej. Se u bë flokë molle për momentin. Çu te flokë të mi të rrot atje, edhe çej zoti edhe herë. Edhe ishte situat e rrezikshme, më shumë si të lehtëshme, stresuese. Kërkesa me nani mu shteti. Shteti, ku a shteti? Në është kërmus, këna pashë të kërme. A sët, kush në erdi sët? Kush me në ardhme në që hollin? Kush? Në bëtë dëmë, në bëtë krejtë gjarë i të në malë, o djegë, gjithë malë, që kena punu? Kena 20 vjetë që punojmë këtu, qërane kena pagu, patë kësi është e malë shumë, që me bëtash. Shteti të mendoj se i kemi një bukën e kërë, sa më shpesë, një ditë pa bukë, tu një ditë pa bukë. Ju lutem shumë, shtejme i ta, kemi familje, kemi njërës smurë në përshpia, nuk e kemi jetën, ashtu si e kujton gjithë kush, jena të gjithë nevojtar, jena nga një shtresa me lodhur e gjithë shoqërisë.